Paso, zot premte ore 6, Top Albania Radio. Folëm për Muçin, po prekim pak dhe Aslanin, një tjetër lojtar që na luajti në Europë këtë javë dhe luajti informacion në përballjen me Real Sociedadin të Inderit ku barazoi 1-1, por në minutën e 52 ai zëvendësohet. Po. Dhe jo me shumë komente pozitive. Nota që i ka vënë Gazeta dello Sport është 4.5 nga notat më të ulta për thënë vërtetën dhe shkruan eksaktësisht i mbytur nga fiziku i kundërshtarit dhe ritmi i tyre. Ka bërë vetëm gjëra elementare, mori dhe karton. Unë për këtë arsye merr notën 4.5 në përballje me Societatin që i habiti të gjithë italianët. Në krahasim me Muçin, sigurisht që Aslani ka një detyrë shumë më të vështirë se luan te Inter, luan Champions League, në një nivel tjetër. A? Dhe nuk po e shfrytëzon si duhet ndoshta mundësitë që po i jepen, sepse i dha 10 vjet mundësia, po e mbani mend rastin me Barcelonën që e vund gjithë e kryqëzuan për atë mos pasi. Si shpjegohet që nuk e gjen veten në, po pra, në këto nivele? Nuk e gjen. Por menejer është lider, shiko, gati. Dëmtimi Çalhanoğlu që i japi një rrugën që ai të luajë informacion që duhet ta justifikonte, dje, megjithse pardje, m'fal. Pardje ka qenë gjithë Interi ka qenë në një ditë jot. Edhe barazimi, po jo, dikush fati, barazimi ishte aksidental. Fati i zi i tij ishte sikur ai të fuste nga minuta e 50, se çfarë ndodhi? Në këto 50 minuta që thot Glendi ka qenë një Inter të mëshëm. Në të gjitha, më thuj ti mu një lojtar i Interit që meritonte më shumë se 4.5. Nuk e di çfarë notash kanë vënë për të tjerë. Edhe të tjerë, pak a shumë në këto. Dhe Interi u transformua mbas minutës 70. Sepse u bë një Inter i frikshëm, një Inter që mund të bëte dy gole, spanjolli thoshte që tani mbaron se mund të bësh 2-1. Sikur Aslani, prandaj them që nuk ka fat, se që ai është një një lojtar me cilësitë të padiskutueshme, po ke Interi është problematik. Aslani diskutohet që të jetë në formacion bazë, për këtë e kanë marrë. Nuk e kanë marrë për të luajtur nga minuta 60 deri në fund. Jo, janë formacion bazë. Është projektuar, po jo, shiko edhe një herë. Se dimë, po edhe ke Interi, po të vinte nga Stoli, ke vitë 60, ai do të kishte marrë 7 për atë ditë. Sepse u transformua gjithë skuadra. Mo fal Edi. Mundësitë që t'jepen në jetë sot këto janë. Po po, dakord. Mundësia që rasti më ideal i mundësive të dhëna është rasti i Hasanit. Dhe mos e diskutojmë këtë histori. Vjen Hasani, futet te kontarja jon, e zë vendin aty dhe mirë, nuk ke lëviz dot asnjë pak analizën me prepotencë patjetër. Edhe vitin e kaluar. Se mundësit këto janë. Aslani pati shumë vështirësi ke Interi. Sepse nga preferencë dyta ishte zëvendësuesi Brozovic, doli preferencë e tretë. Okej. Okay. Pra u fut Çalhanoğlu aty në atë pozicion dhe ja mori dhe vendin e dytë. Është Mkhitaryan. Brozovic u spostua të vitu shit. Ama Interi bëri këtë gjë. Po erdhi puna për ta rikonfirmuar, e rikonfirmoi këtë vit. E futi edhe në listën Champions. Pra do thotë i ka dhënë një besim. Pra do t'i japi një shans të dytë këtij lojtari për këtë edicion. Po ja jep. Sepse ka investuar ky futbollist, e mendon që ai mund të zhvillohet, mori këtë shans të jap, po ndoshta siç thot Manushi, nuk kishte situata shumë e mirë gjithë Interit, pastaj duhet të heqim, duhet të heqim kapelen edhe kundërshtarit. Real Sociedad është një skuadër e jashtëzakonshme, edhe përballë Realit në fundjavën e kaluar. Është skuadër mirë, po atë ditë atë ditë Interi mbi edhe në aspekt fizik. Ai trajneri kur mbaroi ndeshjen me Realin, tha, edhe pse u mund 2-1, tha unë jam i kënaqur, tha nuk ka skuadër që vjen Madrid për të bërë këtë ndeshje. Dhe me vërtet luajnë mirë. Ashtu është. Capello atë ditë në përpara ndeshjes i bëri një vretje Marotës, se tha vim këtu, Interi favorit me Societati, skuadër e vogël, rikthehen mbas 10 vjetësh Champions, i tha bëj kujdes, ta spanjollët janë shumë të rrezikshëm dhe sidomos basket. Ata kanë një energji tjetër në stadium. Dhe po ta shihsh sa filloi ndeshja, tha menjëherë presion. Pjesa parë ishte jashtëzakonshme, Interi i duke një skuadër shumë e vogël, domethënë, ishte shumë larg Interi që u pa në derbi, domethënë. Pastaj pjesën e dytë, edhe normal, konsumoi kundërshtari. Ajo që më shqetëson mua në rastin e Aslanit është që ka të bëjë me qetësinë e tij individuale ose shpirtërore personale. Domethënë, një Aslan i vlerësuar tek Interi, por pasojë është një Aslan i multiplikuar tek kontarja. Sepse që ai është një lojtar i rëndësishëm për formulat tona, ai është një lider i ekipit ton kombëtar, ai është një lojtar e ka këtë vetbesim, po sikur ta kishte edhe këtë gjë Interit, ai vinte realisht si një lider i pastër këtu. Edhe mosha e di se pa kujdesi dhe pa qetësia e klubit ku jeste, qoftë ai është një 21 vjeç. Ai është në elitë, se thjesht ke Interi unë mendoj që është elitë, unë se di tani, domethënë është synon fitore në kampionat, skuadra më e mirë italiane sot. Është elitë e skuadrave, është ke 10 klubet, 15 klubet elitës europiane. Ne kemi një shqiptar aty, kjo është shumë e rëndësishme. Por nuk e di ky moment i fatit apo ndoshta do shpërthej, po që ata besojnë, investojnë dhe që e kanë aty Aslanin, ne është për ne gjithë pozitive. Gjithatë, shikoj Edi, sepse të gjithë edhe Aslani ndoshta na dëgjon, sepse ne mundësit në jetë këto janë.
Të gjithë i kemi kapur mundësitë në jetë, të gjithë. Dhe Aslani, të them një rast tjetër, Muçi folën para pak, Muçi e di çka qetësie ka treguar te Legia, e kanë çuar para 2 vjet luante me U19-ën. Asnjëherë s'ka protestuar. Asnjëherë s'e shankuar. Ora historia. Domethënë natyra e këtij lojtari është e tillë që të eci para. Dijon, jo të kthehet këtu se kishte kollaj. Shife pak situatën nga të dyja krahët. Edhe Interi që i tregoi besim, po ama në ver, të gjithë Aslanit i sugjeronin që tikte. Po, po. Pra tikte të gjente një skuadër tjetër. Dhe do ishte një zgjedhje shumë normale që ai të gjente një skuadër tjetër. Por dha i këmbgulli, pra dha i tregon karakter dhe nga krau tjetër që do ta fitoj pasti me Interin. Do ta marrë, do ta marrë. Pra do t'i shkojë deri në fund. Shansi i parë ishte ndoshta në vijim do të ketë shanse të tjera. Është i dyti. Mirë, për këtë sezon. Do të thë i treti duhet të ketë. Shkojmë publicitet e pastaj flasim pak për inteligjencën artificiale dhe formacionin më të mirë të botës.